Ok, da? Je t'ai piqué Kosovo, Kosovo, je t'ai piqué une poule. C'était une poule. Parce qu'à pour crispy. Ouais. C'est vrai. C'est comme ça. Hadi kamera, sosu. Hadi. Tararam. Aryan, hadi ekran to. Tararam. Hadi, ham ya. Bir bulam. Amira, pasas, pasas. Nasıl? Nasıl? Aşırışma. Mhm. Dada. E kanë testin dada. Bu ne mirë. A mundem na me testu diçka? Me hamrësha? Po. Tararam, hajde këto. Shqipski, këtë ka zdu? E, ta shqysh këna, a qesim këto? Do shta është ma letë, për ndryshe, na, falimderit. Pull? Na kemi këtu kuzhinën. Po. Në televizionën, do më thonë, në kompleksin tonë këtu. Edhe, pak t'ja bojmë një tararam. A të reqë, tararam? A për vjeni e Ramir? Sosi? Sosi. Sosi sekret? Pasos shogur gjo, ku përshko pasos? Edhe këtu të pas ka fërgu patate me perime, oksigjona. Që shumë duke në të shikim të parë? Mirë, mirë, mirë. Shumë mirë, vetëm që pullën e pjeki ma pak, të përndryshë shumë mirë. Po, a, pjekja ma pak me qëna? Ok, është tipik Kosovo që pjeki të pullën. Sistemi, po. Grihet. Nësë me lonë me... Se më me dipë, dhe shka. Kështë që është shumë mirë, përdojë. Kujto, e restorant ju? Po, na, e kuzhinën e kemi këtu për stafin, për kolegë, për komplet stafin që e kalojnë kuën këtu. A përte me shiu pak? Ti pari anë, veqë? Jo, ti se unë e hapër shdë ditë këta. A veqë unë me shiu? Se unë që me tonë, fesë, a do t'i pëdëna, rrëve që ati. Hajde, hajde. Nisi. A përshirëm, si e ka përgjë dhe atë punë ka po. Nësë ka po krispi. Hadi kamera, sosi. Tararam. Aryan, hadi me ekran këto, tararam. Hadi, Amira. Bir bulam. Amira, nësës, pasas. Nësës. Nësës, aşirishme. Dada! E kalem testin dada! Bu ne mirë. Po që është i provu edhe këto patatët dhe perime. Ja patatën se... Tash. Qa përshë patatën? Hajde dhe mërdy kopë, s'po keni ju? No, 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 po, tajtë. Tararam. S'po keni qika? Jo, s'murën ato se kanë hongër pak ma e. E qyshen karimet edhe të? Tash nga dhëtë mi marrë seriëzër qatë ushti. Se që punë të dhëtë... A më bëbë kritik të ona? Po kritik se në ndihmon me dadën, kuzhinjerën tonë që e kemi. Dada falenderit. Falenderit dada, që nëse që shumë. E, Marioti, këtu studio, po e shionë rëshimi si qdo punë që e shionë, tararam, a? Mire po mdo këtë qëtë, që ha krejtë. I dojnë në pak ma vod, a? Po, ajti këtë. E, të regon tash se o shumë rëndësishme, e të regove procedurën, qka e qyshe, tek e qyshe erë dhe deri të ushimet, po, mikpritja, ose pritja e krejt vendeve që është qesin ushqim, që është ka qenë fillem. Se tash vetë se ke bo emrin, e ki pozicionin të në njerës shumë alet e din, vesh kur të shohen. Nuk është që dyrsh mi tregu një Marioti, bëj video, bëj kse, bëj asi. Po, që kjo mikpritja shqiptarë është pa shkrushme, pa imaginushme, sa e bukur është. Sa e, adin, sa e afert, sa amel, sa tjep energjit mirë, po flasë jo është në Kosovë. A, këtë dhe që ka shqiptarë? Qëtashën e vrejta, sa shumë jenë bëfasu shqiptarë të më thirë, po flasë për shqiptarë amerikanët, mos dhe mos atje që shenë ma patriota. Po, harjot, harjot, hajde të na, hajde të na, hajde të na. A po flasë për ishi shpërnda... Kuda? Kuda në për Amerikë. Se kemi mundohet edhe aty pak se edhe Meksikë kita ku shumë. Po, që kjo është... Gjëm habit që kumë po qashtë shumë shumë. Edhe unë habit, e kështu që... Atë farë... Shemëlesh, e ka po dikush një video e ta një thotë, hej, shko shumë atë djallin e Hallis, djallin e Dajs, a kushtin tem lidhen, se këmë kërë një farë si bote, së dëmës në Facebook, që ta e në gjëronata matë vjetër, se që në një kod gjatë që kam Facebook-un, edhe po më shkrujnë. Atë farë knatësia, vëdhen, që vëdhen, me një co bukë të knatës, me një burektore, që kom, që të farë si slash me këtë video, me mujtë, eventualisht me dalë sa ma shpesh në video, që jemë të botu se lësir vlogs, me ka dhu historinë që shka arrit, unë e që ka bëj mua bet me njerës, atë knatësi një kafe, një co bukë me ndoa jashtë kamerës, kërë nali kamerën, ato së në blenë, adin atë knatësin shumë, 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 unë që ato e me jepë më energji me vazhdu.